Diploma e masterit për hortikultur në Universitetin Bujqësor të Tiranës tani më do të njihet edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Bashkëpunimi me Universitetin Shtetëror të Michigani do të bëjë të mundur që të gjitha ata studentë që kryejnë studimet në këtë degë të njihet diploma edhe për te oqeanit. Bashkëpunimi mes dy universiteteve do të shërbejë edhe për të zhvilluar më tej kërkimin e përbashkët shkencor, zhvillimin e kurrikulës apo zhndërimin e bujqësorit të Tiranës në një universitet me studentë jo vetëm nga Shqipëria, por edhe nga rajoni. Në ceremoni ishte kryeministri Rama dhe ambasadori amerikane në Tiranë Yuri Kim. Kësaj të fundit ju ankua se vendi i saj premton shumë por bën pak. Kjo deklaratë e kreut të qeverisë shkaktoi reagimin e diplomates, e cila i tha se çfarë nuk shkon me kryeministrin. Me batutë e Rama ju përgjigj që me siguri fjalia e tij është keq përkthyer dhe për këtë i kërkoi me shaka largimin nga puna të përkthyeses.